in a solidarity step with Italy. And I can tell you, as an Italian, this help has been perceived so well by the Italians, and I think that Italians and Albanians continue their relationship of brotherhood and solidarity today. Faleminderit për pyetjen. Në fakt është një situatë vërtet e vështirë dhe unë jam ndjer shumë i trashëtuar, t'ju them të drejtën. Është një situatë dramatike ajo që kemi parë në vendin nga ku unë vi, në Itali. Në fakt familja ime jeton në Itali, kështu që unë po i ndjek nga afër të gjitha lajmet, çdo gjë, pra të gjitha që po ndodhin në Itali. Nga këndvështrimi i Shqipërisë, unë do thosha që Shqipëria e tregoi qartë solidaritetin e vet me Italinë. Dhe mund t'ju them madje që në Itali kjo ndihmë që Shqipëria i dha Italisë u perceptua kaq mirë nga të gjithë italianët, ndaj mendoj që kur e shikojmë pra Italinë dhe Shqipërinë, besoj që këtu bëhet fjalë vërtet për një vllazëri të vërtet, pra për një solidaritet. Le të shohim tani disa prej zhvillimeve nga perspektiva shqiptare. Këtu parlamenti e ka zgjatur gjendjen e fatkeqësisë natyrore dhe ka një frikë të vazhdueshme, jo vetëm brenda vendit, por si në Bruksel, ashtu edhe në Kombet e Bashkuara, se te zgjatja e kësaj periudhe e kufizimit të përkohshëm të lirive dhe të drejtave themelore të shtetasve do të sjellë dëmtime. Ju si po e përcjellni këtë situatë? Drueni se kjo situatë do të shkaktoj pasoja fatgjata për sa i përket kësaj çështje, pra të drejtat themelore të qytetarëve, shkeljen e tyre. Well, it is clear that the situation requires measures to be taken, and the government has taken measures immediately since the 10th of March. At the same time, this is it must be a temporary situation. Therefore, any limitation to human rights and civil liberties should be heavily justified and short in the time of application. Of course, I'm not in possession of all the information that the government has in order to put up the extension of the state of emergency, so I cannot assess the situation. That being said, in order to be in line with international convention, international law and human rights principle, any restriction should be limited in time. So our ambition is that this state of emergency can be withdrawn as soon as possible. Let's not forget that Albania is in a state of emergency since the very first days after the earthquake last November, and therefore it is certainly important to limit as much as possible this period in the future. Faleminderit për pyetjen tuaj. Në fakt, më duhet të them që sa i përket situatës, kjo situatë ka qenë e qartë që prej fillimit në sa i përket masave që duhet të merreshin për të. Dhe qeveria në fakt mori në fakt masa në formë të menjëhershme që prej datës 10 mars. Megjithatë, këto masa duhet të jenë masa të një natyre të përkohshme, që do të thotë që çfarëdo lloj kufizimi sa u përket të drejtave të njeriut, pra dhe lirive themelore të njeriut, këto duhet jenë shumë mirë të justifikuara dhe të shkurtra në aspektin kohë, sa u përket gjithmonë aplikimit pra të tyre. Megjithatë, është qeveria ajo që e ka të gjithë informacionin të cilin e ka marrë në konsiderat, kështu që ne do të vazhdojmë të ndjekim situatën nga afër, megjithatë në mënyrë që Shqipëria të jetë në përputhje të plot me të drejtën ndërkombëtare, por po ashtu edhe me të drejtat e njeriut, edhe një herë dëshiroj të them që çfarëdo lloj kufizimi duhet të
jetë pra i kufizuar në aspektin dhe po ashtu pra nuk duhet harrojmë që Shqipëria mori masat e kësaj gjendje të jashtëzakonshme edhe në nëntor të vitit të shkuar pas tërmetit, ndërkohë që kemi këtë përsëritje të situatës për arsye të koronavirusit. Pra gjithsesi kjo është situata në cilën jemi dhe këto janë të gjitha ato gjëra që duhen marrë parasysh. Ndërkaq, ju e përmendet rastin e tërmetit, pas ti vjen periudha e pandemisë, të dy ato kanë goditur ekonominë, si e shikoni ringritjen e një vendi të vogël dhe të varfër si Shqipëria? How do you see the recovery of a poor and small country like Albania happening? I think this is the real challenge that now Albania has. The managing of the crisis is the immediate concern, but then is how to recover. And here, of course, it's important to plan since the start. The government has taken some initiative with financial package proposed. The European Union is very present in this period. As you know, we have announced several packages to support Albania, apart from the 4 million immediately, 46 million, and then 180 million again in order to help the Albanian economic situation to be recovered. I think it's important that in particular the most vulnerable part of society are taking care, families, small household, small business, but every sector. It will take time. It will certainly be heavy, but a good planning and a good financial assistance, I'm sure, will help Albania to get out from this difficult situation. Në fakt kjo është sfida e vërtet me cilën përballet Shqipëria, që do thotë që është menaxhimi i krizës ai i cili është edhe një shqetësim i menjëhershëm, pra imediat, dhe natyrisht ajo që do të thotë edhe më pas, pra edhe rimëkëmbja e vendit. Është shumë e rëndësishme gjithmonë që në raste të tilla të ketë një plan i cili të ndiqet dhe që prej fillimit në fakt qeveria ka folur për disa paketa financiare, për disa iniciativa të cilat ndërmori. Ndërkohë që Bashkimi Evropian ka qenë tejet i pranishëm, ju e dini edhe vetë, dhe i keni dëgjuar pra ato njoftime që ne kemi bërë, paketat me cilat ne kemi ndihmuar Shqipërinë, paketa si fillim prej 4 milion eurosh në formë granti, më pas 46 milion euro, por përveç këtyre edhe 180 milion euro të cilat do t'i jepen Shqipërisë për të ndihmuar ekonominë e vendit dhe rimëkëmbjen ekonomike të vendit. Është shumë e rëndësishme në fakt pikërisht që të gjithë të kujdesen për ata që janë më të cënueshmit dhe më vulnerabël në shoqëri, që janë që nga familjarët, familjet për shembull, që janë më të varfra, biznesi i vogël, ndërkohë që natyrisht gjërat nuk do të mund të bëhen dot sot për nesër, do të duhet kohë, por duhet që të ketë planifikim dhe asistencë financiare, dhe duke pasur planifikimin dhe asistencën financiare, jam i sigurt pra që Shqipëria do t'ja dalë mban. Komisioni Evropian gjithashtu ka propozuar që Shqipërisë t'i jepen 180 milion euro kredi me kushte të favorshme në mënyrë që të përballet me këtë periudhë të pandemisë, cilët janë ata sektor ku mund të përqendrohet kjo ndihmë e Komisionit. So where will this assistance of the Commission go? Yeah, the assistance of the European Commission globally is up to 230 million euro. 50 million is a donation, and some of 4 million have already been implemented, but under the 80 million are loans with a very favorable rates. These very days, the European Commission and the Albanian government is negotiating a memorandum of understanding for implementing in the best way these 180 million. It will be signed soon, and our hope is that the first disbursement of the first tranche of disbursement will happen already in July. It is clear that the objective is to use this money in line with the
Albanian government objective in order to ensure social protection and economic recovery. We are very happy that the EU was able to be in a position to disburse such a very important amount of fund following the already very important contribution that, as you mentioned, the European Union has provided to Albania after the earthquake. Faleminderit për pyetjen. Në fakt, asistenca e Bashkimit Evropian, e Komisionit Evropian, pra do t'jetë në fakt edhe në të gjithë botën. Sa i përket ndihmës, bëhet fjalë këtu për Shqipërinë për 230 milion euro, 50 milion pra të cilat i përmendëm dhe 180 milion të cilat, siç e thatë edhe ju, do t'jenë me kushte të favorshme. Në fakt, ajo që po ndodh është që Komisioni Evropian dhe Qeveria e Shqipërisë po negociojnë në lidhje me një marrëveshje mirëkuptimi e cila do të përcaktoj edhe kushtet e zbatimit të pikërisht 180 milion euro të vënies së tyre në zbatim. Dhe besojmë pra që kjo do të nënshkruhet shumë shpejt, kjo marrëveshje mirëkuptimi, dhe madje që edhe fasha e parë e parave të disbursohet në muajin korrik, me objektivin e qartë që këto para të përdoren në përputhje me objektivat e qeverisë shqiptare për sa i përket mbrojtjes sociale në Shqipëri dhe rimëkëmbjes ekonomike së vendit. Po ashtu më lejoni të them që ne kemi qenë shumë të lumtur në fakt, vërtet të kënaqur që Bashkimi Evropian përveç atyre fondeve që siç e përmendët edhe ju dhe të gjitha asaj pune që u bë pas tërmetit, ka pasur mundësinë dhe ka treguar këtë me fakte dhe me vepra të vazhdoj ta ndihmojë Shqipërinë edhe në lidhje me pandeminë. Zoti ambasador, si e shikoni menaxhimin e të gjithë kësaj situate emergjence shëndetësore nga ana e qeverisë shqiptare? Management of this emergency situation health-wise by the Albanian government. How do you think that's going? As I mentioned before, I think the government has been very reactive since the beginning of the crisis. And the measures have been introduced following the advice of technical experts. And I think I want also here to say that to praise the Albanian people that has been very disciplined in implementing it. I think now we are entering a second phase and new measures are being implemented. So all in all, I think the measures taken by the Albanian government are very much in line with those measures have been taken in other European countries, and they are bringing the same positive results that are in other countries bringing. Ashtu si që përmenda edhe më parë, unë jam i mendimit që qeveria ka reaguar në formë të menjëhershme që prej fillimit. Që do të thot pra që janë marrë masat në lidhje me situatën me cilën u përball Shqipëria. Dhe këtë e ka bërë duke ndjekur edhe këshillat që i kanë dhënë ekspertët teknik. Më lejoni së pari në fakt që të përgëzoj qytetarët shqiptar pasi kanë qenë ata të cilët janë treguar të disiplinuar sa u përket respektimit të masave të caktuara nga qeveria. Ndërkohë që tashmë ne jemi në fazën e dytë për të cilën duhen masa të tjera dhe janë dhënë pra këto masa, kështu që do të thosha që në përgjithësi masat që ka ndërmarrë Shqipëria janë shumë në përputhje ose të njëjta pothuajse me ato masa që janë marrë nga shumë shtete të ndryshme të Bashkimit Evropian dhe që po sjellin edhe rezultate të jetë pozitive. Kjo periudhë e pazakont kërkon edhe bashkëpunim politik. Ju si e shikoni, mendoni se politikanët shqiptar duhet bëhen bashkë në këto kohë të vështira? Kemi rastin e presidentit që e ka shtrirë dorën e bashkëpunimit ndaj qeverisë. President who has extended the arm of cooperation with the government. The institutional cooperation that has taken place in these weeks of crisis between the Albanian institution is, in my view, one of the reasons why the crisis is being managed properly. The work done by the government has been presented
in the National Security Council, chaired by President Mehta, who called this meeting twice, at the presence of the main ministers, but also of the leader of the opposition, Lulzim Basha. And I think this situation where around the same table the main actors of the political sphere in Albania have worked together is welcome, and is one of the reasons of success. Let me also say that the opposition has an important role to play with stimulating the government, making proposals, and both Chairman Basha but also the parliamentary opposition through, for example, the proposal of Ms. Haidari have made this work. And as you said, President Mehta has represented a sort of link between all these institutions inside the National Security Council. I hope that this positive spirit of compromise can continue also after the crisis will be over. Në fakt, bashkëpunimi institucional që është parë dhe ka ndodhur vërtet në Shqipëri gjatë javëve të kësaj krize, do të thosha unë pra për mendimin tim ka qenë edhe një nga arsyet sepse kriza është menaxhuar në mënyrën e duhur. Pra, ju e thatë që në lidhje me edhe presidenti është kryetari I Këshillit Kombëtar të Sigurisë, pra ka thirrur 2 herë mbledhjen e Këshillit. Në këtë këshill dhe takimet e tij pra kemi pasur të pranishëm ministrat e qeverisë, por po ashtu edhe udhëheqësin e opozitës, zotin Basha. Aty janë marrë pra disa veprime, pikërisht është parë që në të njëjtën tryezë këta udhëheqës politik të Shqipërisë kanë bashkëpunuar, kanë punuar me njëri tjetrin për të treguar këtë përparim që ka pasur Shqipëria në lidhje me menaxhimin e krizës, dhe kjo gjë është mirëpritur dhe është edhe një nga arsyet për suksesin e deri më tanishëm. Më lejoni të them një gjë, që sa I përket opozitës, opozita ka një rol shumë të rëndësishëm për të luajtur. Ajo pra e stimulon qeverinë në punën e vet, por edhe jep propozime të cilat janë shumë të rëndësishme. Dhe këtë e kemi parë edhe me anën e punës që ka bërë si zoti Basha, por ashtu edhe zonja Haidari, opozita pra në parlament, dhe siç e thatë edhe ju, edhe presidenti ka përfaqësuar atë lidhje, atë hallk ndërmjet këtyre institucioneve brenda për brenda Këshillit Kombëtar të Sigurisë. Dhe unë shpresoj shumë që ky lloj bashkëpunimi, kjo frym kompromisi që ne kemi parë deri më tash, do të vazhdojë edhe më pas. Le të flasim pak për procesin e integrimit, pasi ai duket se është penguar disi nga kjo situatë e pandemisë. Në çfarë faze është Shqipëria me reformat dhe me detyrat që janë lënë nga ana e Komisionit Evropian, pasi vërtet që u mor një vendim pozitiv për çështjen e negociatave, por konferenca e parë ndërqeveritare do të mblidhet vetëm pasi të jenë plotësuar disa kushte. Only be convened after certain conditions have been met. Well, first of all, let me welcome again the important decision taken on the 25th of March by the Council of European Union to open accession negotiation. I know that this has been overshadowed by the crisis, but it's an historical day for the country that now is moving in the last leg of this EU integration process. As you correctly say, the next steps now are to implement a number of conditions. The Commission will produce its annual report in June, together with a negotiating framework, which are the rule of the game of the next years of negotiation. Once this negotiating framework will be adopted by the Council, the first intergovernmental conference will be called, provided that Albania has fulfilled a number of conditions. So now the focus, as I said, since the day after the open negotiation, is to go back to work on this condition, planning the conditions, involving all different institutions that has to work. The government first, of course,
but the opposition, the president, the civil society, the judicial institution, so that this becomes a national unity effort. I think it's time to use this spirit of compromise during the crisis, also in the run-up to the IGC as soon as possible. It will depend on the progress to be made by Albania in the next months. Së pari, më lejoni edhe një herë që të përgëzoj Shqipërinë për atë vendim aq të rëndësishëm që u mor në datën 25 mars nga Këshilli i Bashkimit Evropian për çeljen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Tashmë ne e dim që ai vendim që ishte kaq i rëndësishëm në fakt është vënë paksa në hije nga kriza e pandemisë. Megjithatë, është shumë e rëndësishme ajo që thatë edhe ju, pra që Shqipëria është në atë pjesën e fundit të këtij procese sa i përket pra çeljes së negociatave, dhe ju e thatë që Shqipëria do duhet që të përmbush disa kushte. Komisioni Evropian, ne shpresojmë pra dhe besojmë që në muajin qershor do të nxjerrë raportin vjetor për Shqipërinë së bashku me kuadrin negociues. Dhe pasi të jetë miratuar kuadri negociues nga Këshilli i Bashkimit Evropian, atëherë thirret edhe konferenca e parë ndërqeveritare me kusht që Shqipëria të ketë përmbushur disa kushte, pra siç u tha. Prandaj unë mendoj që është shumë e rëndësishme pikërisht tani që të punohet për përmbushjen e këtyre kushteve, të planifikohet puna, të përfshihen të gjitha palët, të gjitha institucionet, sigurisht qeveria së pari, opozita, presidenti, shoqëria civile, institucionet e ndryshme të gjyqësorit, në mënyrë që të ketë pra një bashkim kombëtar që të gjithë të jenë të bashkuar rreth këtij objektivi për Shqipërinë dhe për qytetarët e Shqipërisë, dhe që kjo frym kompromisi dhe bashkëpunimi që është parë gjatë krizës të përdoret në mënyrën e duhur dhe të vijojë në mënyrë që të kemi konferencën e parë ndërqeveritare ndërmjet Shqipërisë dhe BE-s sa më shpejt që të jetë e mundur, por e gjitha kjo varet nga plotësimi i kushteve nga ana e Shqipërisë. Qartë, zoti ambasador, unë ju falenderoj për këtë komunikim, ju uroj punë të mbarë. Faleminderit për kohën që na kushtuat dhe të shpresojmë se do ta kalojmë sa më shpejt këtë gjendje dhe herën tjetër t'ju kemi në studio. I'm looking forward to come back to see you in the studio. For the moment, thank you. Faleminderit shumë and miropafshim. Me kënaqësi do të doja pra që të vija në studio dhe do të jem në studio në të ardhmen pasi ta kemi kaluar këtë krizë, por deri atëherë faleminderit dhe miropafshim. Faleminderit edhe punë të mbarë. Ndërkaq, përpara se të ndajemi në fund të këtij edicioni informativ, një zhvillim i minutave të fundit njoftohet